kandidati i kaluar pra presidentit dhe tyrë Biden më shumë se politika e jashtme tek sundimi ligjit dhe tek demokracia për ta sulmuar zotin Trump. Pra do tjetë pak problematike nëse zonja Harris do të arritë të humbas edhe këto pika që prisish kandidati Biden, pra presidenti Biden i kishe më të mira se se zotin Trump. Pra besoj se këtu do të përqendrohet, pra ekonomia, kufiri dhe autoriteti, vendosmëria, siguria e zotit Trump në debate, si dhe përpjekja e zonjës Harris për të mbajtur ose për të afruar ata të pavendosurit mbi këto shtylla që i ka pasur më të mira edhe nga kandidati Biden, pra që është politika jashtme, demokracia apo sundimi ligjit. Ndërsa nëse bën një shtesë të vogël për vetë zonjën Harris, nuk e pse të marrësh lejet e ajo vërtet është jo, se ndoshta zgjatet për një apo ajo vërtet ka fituar pikë. Ajo vërtet ka fituar pikë, madje ndaj kandidatit Trump hera herës edhe 5 apo 10 apo 15 pikë. Po përveç se përblet ta sa jo mbetet ende një pikë mbrapa edhe këtë 2 mujosh apo valen entuziazmit, kujtojmë që përballë kandidatit Biden, ajo në shumë raste ishte gati 80 apo 90 pikë mbrapa. Pra përveç se ajo ka përpara një kandidat Donald Trump agresiv, vendosur me dy çështje kryesore, ekonomi dhe emigracioni, pra kufiri, ajo vet ka edhe vështirësinë për të bindur ata amerikanë që gjatë debateve të saj brenda Partisë Demokrate me zotin Biden ishte jashtëzakonisht mërzitshëm mbrapa. Pra mendoj se zonja Harris do të ketë dy pika. E para që t'i tregoj atyre amerikanëve që nuk e mbështetën gjatë periudhës kur përballen me zotin Biden në primare, ti bëj të sajet, pavarësisht se truba e zotit Biden e mbështeti, po flas për votuesit e pavendosur dhe për të ballë me zotin Trump. Mendoj se janë dy pikat vështira për zonjën Harris. Okej. Okay. Denion, kam një pyetje të fundit, se dua të lirë që të kthehesh në banesësh ende herë dhe kush është aty nga gjitonët sot po kujt ç'bën në orën 7:00 mëngjesit. Denion, shqiptarët amerikanët, ata që kanë drejt vote, ku mendojnë që e gjejnë më shumë veten? I lëm gjurimet ata që janë të rreshtuar demokratë, ata që janë rreshtuar republikan, nga premtimet e dy kandidatëve, ku e gjejnë veten më mirë, mendon? Krahasuar me fushatat më pashme ku ka pasur një karakteristikë apo me zgjedhjet më pashme ku ka pasur një karakteristikë nga republikanët apo demokratët, natyrisht thelbësisht për shkak të zhvillimeve në pjesën e Shqipërisë mbetur jashtë kufive, pra në Berilinit, shtetin e Kosovës, ku ka pasur dallim nëse njëri prej kandidatëve republikan apo demokrat ka bërë më shumë, pra që ka pasur edhe një qartësi se si ku do të votonin. Këtë radhë besoj se vota e tyre do të jetë në fonza e lirë, pra do të shkojnë aty ku mendojnë atë çast. Dhe besoj se aty ku mendojnë atë çast